plot lëngë e shishëm, portokalli është një ndër frutat më popullore në botë. Sipas studimeve rezulton se portokalli ka më shumë se sa një përfitim për shëndetin. Ndihmon në forcimin e imunitetit. Një portokall i vetëm mund të plotësojë më shumë se 100% të kërkesës sonë të përditshme për vitamin C. Ky ushqyes jetik ndihmon në përmirësimin e imunitetit duke na mbajtur larg nga sëmundjet dhe infeksionet. Teksa vitet kalojnë, lëkura jonë së bashku me pjesë të tjera të trupit vuan nga dëmtime të radikaleve të lira. Edhe pse është e pashmangshme, portokallet janë të mbushur me antioksidantë dhe vitamina C që ngadalëson procesin dhe na bën të dukemi më të rinj se mosha. Veç lëkurës, sytë tanë gjithashtu vuajnë nga dëmtimi teksa vitet kalojnë. Portokallet janë të pasura me ushqyes, si vitamina A, vitamina C dhe kalium, të cilat janë të rëndësishme për sytë. Një nga arsyet pse njerëzit sëmuren nga zemra është sepse arteriet bllokohen për shkak të mënyrave të jetesës jo të shëndetshme. Portokallet reduktojnë kolesterolin dhe pengojnë arteriet që të bllokohen. Kjo nga ana tjetër na mbron nga sulmet në zemër dhe nga sëmundje të ndryshme kardiovaskulare. Acidi folik i pranishëm në portokalle promovon zhvillimin e trurit dhe mban organin jetësor në gjendje të freskët. Portokallet janë një burim shumë i mirë i fibrave që ndihmon në mbajtjen e stomakut dhe zorve të shëndetshme. Një dietë e pasur me fibra do të siguroj që të mos prekeni nga sëmundjet si ulçera e stomakut dhe kapsloku. Gjithashtu portokalli ka përmbajtje të lartë të vitaminës C, që kërkohet për prodhimin e kolagjenit, i cili nga ana tjetër është përgjegjës për mbajtjen e indeve në flokët tanë së bashku. Askujt nuk i pëlqen të humbas flokë, dhe të hani portokalle mund t'ju siguroj që nuk do të ndaheni kurrë nga flokët tuaj të bukur, edhe me kalimin e viteve.